në gamën a manë nëri. Hajde, hajde. Pa ti të marrë në të? Po është edhe i e po. Dale të marrë spite. Original, shko i. Po të shik, to. Do kemi brava prap. Dale të marrë spite. Pa i plaku nuk vjen dot këtu? Jo. Ati e në rade. Nuk e vjen dot plaku? Vjen çfarë do të njërë? Ka 5 vjet në atë gjendje. Asikën delim mëngjes atje kur është diell. Edhe kur vjen në darkë. Është paralizuar. A një kënaqë për këto ndihmë që pasjell sot po pasoj. Po shumë të kënaqur jemi. Faleminderit. Po kështu kënë punë në jena familja? Ska pas qenë. Është luani, e? Shpo luani ku? Kur i gjatë? Në merë të njeri. Kur i jep 5.000 lek i jep, ku si jep? Si jep. Kam 90.000 lek asistencë të mijat. 10.000 lek të vjetra? E të vjetra. Me se u qenë? Po me të keqë. Që në më shenë me të keqë. Ndaloj. Tani kjo që na u gjendë që na solli këto ndihmat dhe falenderoj edhe të profesor takimin. Ja, shumë. Falenderoj fondacionin. Këta shtatë se s'jam as në gjendje. Në urgjent pranë në këto momente shumë të vështira. Se mi të gjitha mi po kërë leku thaj po nga ka se në një klip. Po do vedhe me. Falemderit shumë të gjithë. Të marim edhe atë që ke marrë Vile ta kështë bashkangjitur bashkë me familjen. Po se the. Tani, po punëtori pas kësaj që të mashu ti? Po. Se the, ti, gjike, punëtori me këtë tani që të ullu? Aty edhe faqë. Sa i plaku, vjena i plaku për më? Jo. Po të ati do veshti? Në majnë atje. Dilë. Do reportajë 2 minuta të po. Do të vesh pak. Do të vesh pak. Ate se, se do duha këtu. Ate dhe ty, rate, shkona gjithë keqe. Ate një këtu. Falemderit që nga vjetës në një rast. Gjithka për ndihmat e ardhura sot në fondacioni Bektar Aredini Bektar Cak. Edhe unë si përtaj shatit Buzmaf, falenderoj Zotin Kujtim Cakën për ndihmën që i dha familjes të Qani Kaplanit dhe vallëdim për nderë. Po falenderit. Falenderit shumë. Falenderit. Fondacioni e dim diçka për familje, për gjendjen e familjes. Fondacioni Cakrani në vazhdën e mund të themi bamirësisë që ka nisur tek familjet e nevojë në këtë situatë kaq të vështirë që është gjendur familja Kaplani. Ne u sensibilizuam nga kryeplaku fshatit, por dhe nga televizioni juaj, televizioni Apollon, dhe me mundësitë tona, me shpenzimet tona,
Unë munduam që t'i gjendeshim kësaj familje duke i sjell disa ndime në ushqime, pasi siç e shikoni edhe nga pamja, kjo familje është në gjendje shumë të vështirë dhe i bëj thirrje komunës, i bëj thirrje gjithë institucioneve shtetërore, pasi në këtë familje gjend ka dhe persona, ka dhe njerëz të smur, siç Po. dhe besoj se do